Josefina Topalli, e cila drejton partin Lëvizja për Ndryshim, ka qenë sot në qytetin e Durrësit, ku ka prezantuar kandidatët e kësaj partie për zgjedhjet e 25 prillit. Topalli, e cila regjistroi partinë e saj në muajin nëntor të vitit kaluar, u takua në qytetin bregdetar me mbështetësit e saj. Topalli prezantoi emrat e kandidatëve Dritan Hila, Keti Koçi, Lorenz Aleksi, Megi Tirana, Elton Sufa dhe Demjana Broli, ndërsa i vlerësoi ata si njerëzit e duhur për qytetin fal shkollimit dhe profesionalizmit të tyre. Jam krenar që pjesë e ekipit ton të lëvizjes për ndryshim në ekipin e Durrësit kemi treja burra dhe gra, jo vetëm të talentuar, por me një histori suksesi secili në fushën e tij. Kemi mjek të cilët kanë studiuar jashtë, janë specializuar jashtë, dhe sot punojnë midis Shqipërisë dhe Italisë në fushën e tyre të kirurgjisë. Pra nga doktor, kemi kimist, kemi inxhinier, kemi njerëz të letrave, kemi përkthys, kemi njerëz që merren me menaxhim e projektesh. Topalli i cilësoi kandidatët e përzgjedhur si mundësia më e mirë që ka qyteti për të pasur një përfaqësim ndryshe. Por një gjë kanë këto të përbashkët. Janë një brez ndryshe nga brezi i on, janë një brez që kanë lindur në liri, që kanë patur shansin dhe ato e kanë shfrytzuar për të studuar në universitetet më të mira, janë të pa korruptuar, kanë integritet moral dhe unë besoj se për shkak të profesionalizmit të tyre dhe kompetencave që kanë se cilin fushën e tyre, ato mund të ndihmojnë vendin tonë për të bërë një ndryshim jashtë kësaj kulture të mungesës së demokracisë, të mungesës së debatit, të monopolizimit forcave politike, të degradimit ku jemi sot, sepse nuk kemi në fakt as qeverisje dhe as opozitë, nuk kemi as drejtësi, nuk kemi as ekonomi, nuk kemi liritë politike dhe liritë e drejtave të njeriut për të cilat 3 dekada përpara Durrësakët dhe gjithë shqiptarët janë ngritur duke shpresuar në një Shqipëri pjesë të Bashkimit Evropian. Duke u ndalur në problematikat që përballet sot Durrësi, Topalli tha se ky qytet ka mungesën e një kryetari bashkie ende të pazgjedhur nga qytetarët, ashtu siç ka mjaft probleme që lidhen me qeverisjen jo të mirë, mungesën e vëmendjes nga ana e shtetit. E para që nuk shkon këtu është mungesa e një kryetari bashkie të zgjedhur. Dhe heshtja të gjithë forcave politike për të sjellur një kryetar bashkie të zgjedhur nga qytetarët e Durrësit është absurdi i parë që ndodh, mënyrë të veçantë në një kohë krize për shkak të tërmetit, të rënduar edhe më shumë pastaj për shkak të pandemisë. Pa folur për shkallën e varfërisë dhe stresin me të cilët funksionojnë bizneset, një pjesë cilave edhe janë mbyllur për shkak të mungesës së mbështetjes së shtetit. Duke përfunduar, Topalli u shpreh se përzgjedhja e kandidatëve të kësaj partie do të bëjë të mundur që qytetarët në Durrës dhe kudo në vend, duke përdorur mekanizmin e tyre votën, do të sjellin ndryshimin e madh. Durrësi ka rastin për pa zhurmë, me instrumentin më të fuqishëm që ka çdo qytetar në këtë moment që është vota, që më 25 prill mos më ia dhanë votën. As Hedi Rams, as Ilir Mes, as Lulzim Bashk, të cilët një mënyrë apo tjetër janë bashkë për interesat e tyre dhe nuk kanë pasur kur në qendër të politikës e tyre, as Durrësin, as qytetarin në përgjithësi shqiptar. Ndaj dhiftoj që të votojnë Lëvizjen për Ndryshim si një alternativë kundra 3 personave që mbajnë pengjetën politike shqiptare, që kanë polarizu si kur në njëherë pasurin e kombit shqiptar dhe që mendojnë se pata ne nuk do marrim. Në fakt 3 milion shqiptar nuk e kanë luksin as nuk mundën ma që të jenë peng e 3 personave. Ka vjetra, qindra, 3 burra, gra, të cilët kanë idealizma, e duan vendin e tyre, janë të shkulluar, kanë pasur sukses në historinë e tyre dhe mund ta bëjnë vendin 1000 herë më mirë nga çfarë është sot. Për të ndihmuar Durrësakët, për të ndihmuar atyre që janë dëmtuar shtëpitë nga tërmeti, por edhe për të i lehtësuar dhe për të kontrolluar pandeminë në Durrës dhe në gjithë Shqipërinë.